pas mor mali me hunger pizzat Kosovës edhe të artën Bronx të hitës ka të falë për shok në në fort kur hinë e mrana e zate planin e të tjerë të rishin kohë të për nuk e kema për shëndekse a i në desi e pak atë të të nërë e ki për një o një më la këtë vjallin të për se e pan pizzat e mirë asë në më afi nga këna në shok edhe kore ka një buke dhe ka një më shpe ta në kjo me bruk ma qështë të duha në hena dhe ka një ideja Edhe të qymë specialitës, po për sa për shqipë të tashti. Por paj ka zukës sekretet, në pjesë dhe të ndohë. Për qësë i shkonë ma esis me në vjetë në formë në paparona, paparona në shqipë në vjetë në formë në vjetë. Po pra, jura i sukcete, po pa që në vjetë e o, gjithë e kome i mra, që të rasështë. Në në tonë në vjetë. Të senet spontani e në madhë në gratitani, që të? E së e të një rëjë sukcete. Pa të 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 të